Qytetarët e Fierit i bashkohen nismës së qeverisë për aksionin e OSHOE për arrestimin e vjedhësve të energjisë elektrike. Sipas tyre, ky është një vendim i drejtë dhe duhet të vazhdojë. Banorët theksojnë se energjinë duhet ta paguajnë të gjithë, pa përjashtim, pasi kështu do të forcohet ekonomia dhe do të mund të zgjidhet situata me furnizimin e energjisë elektrike. Është vjedhje është në fakt. Ai që është vjedhje, është vjedhje. Po mund duhet e drejtë. Se unë që paguaj, e kam prap. Do paguaj. Ndërsa ata që nuk paguajnë, janë në rregull. Ju mendoni se duhet vazhduar në këtë mënyrë? Po, duhet vazhdoj. Duhet paguarin ata që s'kan paguar. Edhe të sheshojnë gjërat. Derisa do dhënë në buxhetin e shtetit gjitha aparat, patjetër do ketë përmirësim. Është shumë i drejtë. Ai që spendon, ai që konsumon, duhet paguaj. Ashtu si që paguaj unë, petrolist jam unë, e s'ka blenë asë që muaj, ta paguaj edhe i. Për mendimin tim është një veprim me vend, se kur paguajmë ne, pensionistat, kur paguajmë njerëzit që mezi ushqehen, bizneset që me siguri nuk paguajnë, ose paguajnë minimumin, edhe shteti duhet ta kërkojnë deri në një atë. Në Fier pas aksionit, operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike kanë rënë në pranga biznesmen dhe familjar që kanë kryer lidhje të palishme, por edhe dy punonjës të OSHOE, një inxhinier dhe një elektricist, për evidentimin e vjedhësve të energjisë. Operacioni kundër vjedhjes së energjisë elektrike vijon në të gjithë vendin.